Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhat. Do ta nisim programin e sotëm me një histori shumë të bukur. Është një histori dashurie dhe praktikisht ata sot kanë ndërtuar një familje shumë të bukur së bashku. Bëhet fjala për një çift shqiptaro-turk. Ai në fakt është një djalë i suksesshëm që sot në Shqipëri ka ndërtuar karrierën e tij, por që ka ardhur nga Turqia. Ka ardhur nga Turqia sepse diçka e thirri, ndoshta ishte profesioni, dëshira për të njohur një vend të ri, apo sepse pikërisht këtu do të njihte fatin e tij të jetës dhe do të ndërtonte familjen e tij, gjysmë turke, gjysmë shqiptare. Është një histori shumë e bukur të cilën do ta rrëfejmë pas pak. Ajo ndërkohë është një vajzë shqiptare, fillimisht ka qenë kliente e tij, më pas duke punuar së bashku, lindi dashuria. Do ta rrëfejmë në detaje, sigurisht sapo do vi në studio, më njëherë pasi ti prezantoj. Atë ju e njihni sepse ai si një hairstylist shumë i njohur në Shqipëri edhe në programin ton ka ardhur disa herë për të folur pikërisht për profesionin e tij, të rejat në profesion, tendencat, kurse sot së bashku me bashkëshorten dhe djalin e tyre të vogël do të vinë për të na rrëfyer gjithë historinë e tyre të bukur të dashurisë dhe të jetesës tashmë në Shqipëri. Presim në studio Sezerin, Orgetën dhe Reis Arslan. I presim në studio. Opa! Mirëseerdhe! Ta nisim nga bashkëshorti. Si jeni? Mirëseerdhe! Sezer, mirëseerdhe! Dashur! Edhe ky bukuroshi këtu, një yll i bukur si një rreze dielli. Ka marrë ngjyrat e mamit, format e babit. Do me thonë, duke që është një kombinimi të dyve, apo jo? 100% e mamit. Ka në mamit, në gjyrë në Sezeri i vogël. Këtë duke si Sezeri i vogël. Gjanë shumë me Sezerin. Mirë se erdhat. Qisi shqiptaro turk që tashmë jetën ne ka vendosur këtu, në Tiranë, edhe që duket se gjithashtu të puna po ecën suksesshëm. Sezeri, je kënaqur me vendimin që ke marrë për të ardhur në Shqipëri këtu e sa vite përpara? Ka ndodhur? Para 8 vite. Para 8 vite ti vendose të vijë. Kam 6 vjet që nuk jam shkëput fare nga Shqipëria dhe mirë që kam net. Ja. Dera të bukura. Jam e sigurt që edhe publiku i dëshiron ta njohë Sezerin, me që kanë dëgjuar shumë për të, është parukieri shumë personazheve të njohur publik, kështu që të njohin shumë si profesionist, por sot për herë të parë do të mësojmë edhe jetën tënde private dhe familjen, duke prezantuar sot në program. Ju ftoj të ulemi, rehatoni. Rehatoni. Reisi i vogël, lërini të lirë, sepse këtu në studio ka shumë hapësirë dhe jam e sigurt që ai do ta shijoj këtë hapësirë këtu. Okej. Sa u bë djali? 18 muaj. 18 muaj. Wow, sa shpejt është rritur, ë? Ashtu. Mirë, le ta nisim me një material që kemi përgatitur me familjen sot të ftuar në studio. Kemi xhiruar madje gjithashtu ata, duke kaluar kohë së bashku në një ambient të cilin ata e frekuentojnë shpesh. Është një histori shumë e bukur të cilën do ta rrëfejmë në insertin e vim. E shojmë. Ç'është mama? Që kur më ka ardhi rrisi në jetë, gjdo fund javë kemi qenë me Gertë, dhe gjithmonë kemi qenë bashkë, por se tani kjo rrisi në ka ndryshu jetën komplet. Sahe, edhe pse kemi kaq shumë punë, kaq shumë angazhim, më mjafton që ta gjej kohën që të rrimë rrisin si të porritet për ditë. Mami vetë e ka më mirë sepse e ka për ditë. E ka për ditë më rejse. Por së unë, shumë isa kohës e kam në punë. Është diçka e re që më ka arë të shpja ime edhe më mëngon. Më mëngon për ditë. Që shkerta është jeshtë shumë në fatë. Edhe unë saherë kemë kohën, duhet ti këta rejse. Por se Gerta gjithmonë po më thoshte, kur s'kemi pas rejsem, se nuk vjen më shpejt nga puna ose edhe më shumë. Dhe unë thoja, po punoj, si ta lej punën edhe të vi. Kur mbaroj do vi. Po tani që e kam rejsin, i ke 3-4 orë para në shpejt, e thosë që shumë që ka ardë rejsin se po vjen në shpejt. Fundjavë, jemi bashkë, dalim tek lodra, ku do që ka ambiente për rejsin. Nuk ka ma ambiente për neve. Një, dy, tre.
Kjo është fundi java jon. Do dina na pret në studio. Në studio. Ty po abite, ishte shumë e bukur. Më tregoni pak, Cezer, momenti kur ti ke vendosur të vish në Shqipëri, çfarë të thirri, si e kujton ato, kur vendose, pse vendose ti të vish në Shqipëri? Jo ditën e parë këtu, por kur ishe në Turqi dhe the unë do shkoj njëherë në Shqipëri. Atëra filmat e mia, aty ku e bëjun zanatën tim, perukeris, gjithmonë jashtë shtete, mëson gjërat akoma më të mira, më teknik. Pa. Për këtë vizionin, duke menduar, i thash, do dal jashtë, që të mësohem akoma më mirë punën tim. Për ata arsye, jam nisë edhe kam ardhë në Shqipëri. Në fakt, Shqipëri më ka dal pak se po shkoj e vend tjetër. Tamam për Gjermani isha. Po shkoj për në Gjermani. Kur fundova këtu. Qa do të thot fati? Fate, fate, tamam fate. Edhe kur erda këtu, më pëlqeu shumë edhe... Kam net, po prap isha me dy mendje. Dori apo do ike? Kur je jashtë shtetit, do zdo. Dori apo do ike, deri sa e kam njof kertën. Sa kam martë, pas një vite, e kam njof kertën edhe. Sa është, më duke se dori këtu. Se gerta për tardë nuk vjen. Në Turqe, sa është dori unë edhe kam net. Edhe vendosët që të rije këtu. Si ndodhi më pas njohja juaj? E ti erdhe në Shqipëri, vendose të punosh këtu, të nisësh punën këtu, krijove qendrën tënde të parukerisë, fillove të krijoje biznesin pak nga pak. Si erdhi momenti që u takove? Ajo ishte moment normal, unë jam peruker. Edhe Gerta ishte klienti im. Vinte të krifte flokët e këtu? Vinte të krifte, po duke qenë se vjen gjithë kohës, edhe Gerta punon të atu afër, aty i kishte zyrën edhe... Duke qënë se fjenë për ditë, më krefë paka shumë, njëherë dy ditë, njëherë tre ditë, është për një klient që bëshim muapet, rishim afer, edhe kishim sa kohë që ajdi pime edhe një kafe, pas të filojnë flokë, duke për muapet, në ka kryuar atë gjenë, edhe afrova gjertës, do më thëmë. Për atë pjesë. Dhe filluan gjërat. Edhe filluan, për gjithë të ftoj për një kafe, apo si ndodhi? Po, filluam të pinim kafe, të flisim. A i momenti i parë, hera i parë që të ftoj për kafe, mban mend? Po, e mbaj mend. Si ka qenë, ma trego pak. Te Tajvani. Te Tajvani. Pra ishit, ndërkohë ishit fillimisht në parukeri, si të ftoj për kafe? Jo, nuk ishim në parukeri atë ditë, por më ftoj për kafe, edhe... Të shkruajti? Po, pa tjetër, në telefon. Të shkruajti, edhe dollëm që të pinim kafe, aty... Filluam të... Nuk më tha do t'jo, sepse... Po ti që aty i propozove në kafe? Po jo që aty. Jo, filloj të fliste me fjallë të bukra, me... Të më mërë të me të mira. Dhe fillimet, do më thënë, ashtu ishin. Flistim në telefon, shikoshim nga pak. Jo, gjdo dit, por kështu ishin. Edhe filloj. Filloj të linte. Rodhi vetë pas taj. A ishte diska tamam, kart gradualisht, kart vetë. Që asë nuk e këptojshim se kurë njoftëm edhe kurë përfunduam bashkë. Të dashuruar, kuptuat që kishit nevoj për njëri tjetërin. Dhe nga i moment pas taj vendosët që lidhjen ta këthenit në diska serioze dhe ti të tregonit prindërve tuaj për katës për raportin që kishit njësur, apo e për të dashuri që kishit e lindur. Jam kurioze, Orgeta, në momentin që i ka treguar prindërve të saj, që ka njohur një djalë, që është nga Turqia, si ka qënë? Tu e të vërtetën, të zëri pas ka histori këtu do më të. Jo, të them të drejten, e kisha shumë frikë që t'ju thoja prindërve njohur një djalë nga Turqia, është turk, është musliman, duke qënë se unë jam katolike e krishterë. Dhe kisha këtë frikën që si do e prisi një turk, një musliman. Por më ndodhi komplet e kunder, ta, i them mamit, sigurisht, për para, pastaj mamit të them, do i thuasht ti babit, apo ti them vetë. Pastaj mamit thotë, si të duasht ti, oke, do i them vetë babit. Edhe i them dhe babit që kam njohur një djallë turk, punon këtu në Tiran, ka salonin e ti, dhe është prej tre viteve këtë, tu, para 5 viteve, do më thënë, është prej 3 viteve këtu, punon, dhe, okej, e pritën shumë mirë, okej,
Na e prezento ta shqiptojnë. Në fakt në familje shqiptare një histori e tillë shumë e zakonshme, që ti takojnë dy fëmijë me një çift edhe t'jenë bashkë. Nuk është shumë problem në Shqipëri, ndodhin shumë minime të tilla. Gjithashtu kishte me rakë për besë seri për nga ana e familjes ti që si do e prisni një gosë shqiptare dhe të krishterë. Edhe ata ndoshta me problem, po, të njëjtën gjë. Dhe edhe ata e kanë pritur shumë mirë, po të flasi se seri për ata. Se seri ti ja tregove në telefon, sepse me sa mbaj mundun kur ke qënë në herë tjetër në studi dhe ne na ke rëfyër, ka qenë Orgeda që ka shkuar vetë në Turqi për të prezentuar me familjen tënde. Është kështu, në këtë moment unë nuk shkoja dot. Ti nuk e shkuar. Nuk shkoja dot në Turqi atë moment, pra punës edhe. Pastaj isha detyruar, në fakt kanë ardhur në filin familje patjetër. Erta ka ardhur familje këtu, pastaj familja e Sezerit këtu që jemi njohur. Pastaj Gerta ka shkuar vetë në Turqi që të njohë krejt familjen. Se mamim babim ka ardhur në filin këtu. Tash hajde e gjeta gocën. Shikoj një pëllqen. Erdhe mami babi, pastaj e dërgova vetëm Gertën në Turqi, edhe ishte për herë të parë, që e dërgova Gertën aty, po kombinu mirë familje. Mirë, si ka që në e moment, si e kujton? Kosh vetëm për herë të parë, ta kosh familjen e bashkëshortit të artë shumë. Në të drejtë është shumë mirë. Nuk e di, më kanë pritur shumë, shumë mirë. E ka vjerën mirë. E ka vjerën e mirë. Dhe edhe kur shkoj tani për shumë, më merë mali shumë. Edhe ata për mua, ndoshta nga që jemi largë, distanca, dhe edhe kemi malë për njëri tjetëri. Me zi presë që ti takoj, ndoshta kjo distanca e largët. Si është të jeshtë dhëndër në Shqipëri, Cezer? Më trego pak. Si është mirë, Rudina, janë në diçka keqë, jo. Respekt kanë më shumë, edhe kur je huaj... Nuk donin të mërzisin, ose edhe kur flasim me fjallorin që flasim me kude që ta këptojon, donin me të regu kulturën e shqiptareve se si me presin në Shqipëri, ose se si janë. Ti këshu si dhëndër turist gjithë jetën, edhe dhëndër edhe turist. Gjithë jetën këshu dojmë. Gjithë jetën këshu dojmë, ajë turiste. Po me sigurit të gatua në gjërat të mira kur ke vajtur për herë të parë, si ka qënë takimit me vjerin dhe vjerin artëshme? Të shpinë e Gertës, jo për herë të parë, po sa herë shkoj akoma, mami Gertës me pret, sa herë shkoj me sofra pëllot, me gjona që mos të mungoj asë gjë. Me pëlqenë shumë të spes djekësë, no? E sëherë shkoj, ka fillu më bjell vetë tani. E ka një shpi... Private. Private. E më bjell vetë ato spes djekësët, edhe sëherë vjenë sofra ula mund, i pari vjenë spes djekësë, pas ta i vjenë ato. Të lastojnë, të lastojnë, se ka në element dëndri. A që po te për pas taj që ti këtu, ke pasur, do më thënë, e ke ndërtuar, ke filluar, edhe pse vështirë besojnë, se si huaj që je sigurisht nuk është aqë e letë sa që mund të ketë një vëndës. Po nga nga tjetër, kjo mund tjetë e një avantajë, sepse ka një namë të mirë, si do mos parukirët që vinë nga Turqia, që që të ka një muar, kjo aqë më tepër që ti si ke shgënyër me talentin tënë, që ja ke dalë banë edhe punët e cingot gja mirë, apo jo? Si gjdo gje ka edhe ajo vështërësia, norma, në filimat të veta, nuk ka shku gjdo gje si vaj edhe të shiosh. Por, edhe ato vështërësia, duke qenë se kjo pjesë më ka ndimu më shumë, që e kam njof Gertën edhe e kam kryu familje. Kjo pjesë më ka ndimu jashtë zakonë që shumë. Mami më thoshtë gjithë mëmë, kur të martohësh, gruaja ka për të mbledhë të. Do të mbledhë. Oke, nuk ishe një qënë shumë halakatme, po nuk e këptoj edhe që thoshtë mame. Po pasi kam kryuar familjen, e këptova shumë mirë se... Që e thosht e mamë? Sidomos pasi erdi rejës të jetën tuaj, para 18 mërë, bravo! Duart Rokitje ti pëqenë, do bëhet artist më duke, do i pëqenë ka skena. Shënë televizion. Bravo, mamë. Para 18 muajsh, e manë mund momentin kur lindi, kur erdi në jetë rejës. Rejës është e mërë turk, apo jo? Po, në e këshpjën kuar njerë. Lider, që po. Lider, u dhe hejtës, po. Momenti kur ka ardhur në jetë, si e kujtoni atë qast? Kur e këmbajtur ti vetë në kra? Se ziri ka qënë aty? Në salën e lindjes? Jo, nuk ka qënë aty. Nuk e qënë aty? Sepse ishte periuda e koronës dhe nuk lejoj që të futej brënda asë se ziri asë asë kusht tjetër. Në fakt, atë moment e doja, po ishen në hospital gjithë natën. Po? Edhe isha pa gjume dhe i thash ti ike në makinë. Kur ike në makinë, Gerta ka fillu më lindë. Edhe këputa atë momentin edhe nuk e hyrët dotë. Pas taj që e marë në telefon dhe i them,
Erdi. Erdi. Erdi rejisi. Djali, okay. Erdi djali, jetën tonë. Shumë e bukur. Atë moment, nuk e di, asë gjë nuk e kam mendu atë moment. Kështu, rria... Thash, okej, okay, po... Tani që do bërë. Një njëri i ri në këtë botë, një gjenere, cila ka nevoj për juve, totalisht varet, totalisht nga ju. Se e të mendon atë përgjësin momentën, e do moshën 26, atë moment, ishte 26, edhe do zdo e mendon atë përgjësin, pa. Si do jetë, si do jem si babë, si do jem si familje. Edhe si jetë tani si baba, si jetë tani si baba. Si do në përshkruaj vetën tënde? Po mësoj, Rudina. Ja, po mësoj se si do bëhëm baba, ose po mësoj me kalamajnë, se si do jetë edhe jetë, që do bëjë për kalamajnë. Jam shkurt sak, po mësoj. Po mësoj. Po mësoj, dhe shumë normale, dhe shumë normale. Është një ndjenë si tjetër gjë, është ajo. Ka një fjalë, mamat ndjenë, babat mësohen. Kjo e fjalja shumë e vërtet. Resi është një pi parë në familjen tënde është i pari. Kurse tek ti? Te jemi treti ose katërti. Është i treti ose i katërti. Po vetëm ashtu. Besoj të dyja familjet janë lumturuar pafund kur ka ardhur djali në jetë apo jo. Resi ishte vetëm në çun, ishte në familjen tënde, familjen. Është djali i parë, një pi parë. Në familjes që kanë besa të tjerat. Okej, mirë. Në Turqi tani shkoni shpesh të dy bashkë? Doni shpesh apo varë puna kemi do të lëshu të lirë? Dy herë kemi shkuar, pastaj unë shkova shumë shpesh. Shkova shumë shpesh për punën. Po? Për punën kam shkuar shumë shpesh. Ajo puna që momentin do ikë 3 ditë, do vishë shpet e shpet. Po? Përse kur ikë më gertën, do të një 10 ditë, 15 ditë. Që të qëndroni të qmallën e mirë, është normale, distanta apo të vete. Po edhe të halë, edhe të teze. Do vja jo, da i këtjetë. Si në Shqipëri paka shumë, si në Shqipëri, e? Tre dita, pra. Duhem bërë ato takimet edhe i qokat, i qëhem ne, po të malë është me gjithë, sepse lidhjet farefisnore, familjare, janë të fort atë i kjusë si që janë edhe tek ne, apo jo, kështë që janë tradita, janë tradita të bukura që i kemi. Ka një mesaj surprizë sot për ju. Meri do të mund të lëtë janë, letë anë djekim. Qanëm gurbetesin. Her zaman kalbimizdesin, seni çok seviyoruz, çok özlüyoruz. Reis olduktan sonra tabii ki her şey daha çok değişti. Reis'in sevgisi biraz senden daha fazla şimdi. Çok öpüyorum sizi bir tane. Seni çok özledim. Evet, gurbetlik çok zor bir şey. Ama bunu sakın unutma. Her zaman aklımdasın, kalbimdesin. Reis de aynı şekilde. Reis'i de çok çok seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sezer kardeşim, seni çok seviyorum. Yeğenimi çok seviyorum. İkinizi de çok özledim. Sezercim, canım kardeşim, seni çok seviyorum. Dayım, seni çok çok seviyorum. Seni çok özledim. Po thuaj se gjithë familja e Sezerit në Turqi. Një mesaj të bukur dhe puthje. Qok, qok, kuptoja. Edhe asë të gjë nuk më kanë thënë mua. Qok, është shumë. Babim, Rudina, asë njerë nuk më shkruan mesaj në telefon, asë njerë nuk më shkruan mesaj. Asë njerë. Sot më ka qënë mesaj. Sot? Pa. Edhe ishën në gjumë atë moment. Sukses e thoshtë e tjesh mirë. Thash, baba, që ka ndodhër, kam tjesh. E që të gjithë të përgatitur të emocionuar, se do dilin këtu e do bëni këtë urimi për juve. Edhe që ishte shumë i bukur. Po të rego pak, farshikon ti me syrin tëndë. Edhe të dy bashkë, sigurisht, traditat që ne i kemi të përbashkët. Ti gjete njësoj kur erë dhe këtu dhe thë, oj, që nga si në Turqi dhe këtu. Qëfar gjete në fillim këtu që të pëlqeu? Dhe, ka filluar të flasë anje? Baba, ma. Reis, ka filluar të flasë, mama, baba, gjithë kosë, nuk pushon. Gjithë kosë, baba më shumë. Shumë mirë. Dhe pasat, qëfar keni të ndryshme totalisht që mendoni, se ju e dini mirë tani, e? Filimisht qëfar dalove ti të njësoj, që të pëlqeu, që të përri të ndjesh e mirë në Shqipëri, se the u që nga si në Turqi këtu në Shqipëri. Kur dola në jashtë shtete, më pras gjerat më interesante dhe me pas gatime sa atu me ngelli fiksimi. Kër ullë në restorantës, si është ishte, mëra pa punës, ullë aty edhe kër shkruan fasulja, pilav, tas kebab. Kërë e pash aty, i thash, Allah, Allah, si ka mundësë? Ku jam unë këtu? Ok,
okay, i thash më sjellni pilav në tas kebab, tash më thash si është. E hëngra okay, nisoj, lezeti çdo gjë, pamja. Aty pastaj për ditë e kam mësuar se ka edhe fjalë të bashkëta, traditat, si mamat, si babat, gjithë ajo tradita ishte nisoj. Dhe kur më pyeti mame, ku je ti mama, i thash, erda në një vend që 70% musliman, ka tas kebab, pilav, çdo gjë është. Okay, si vend. Edhe aty mësova në Shqipërinë, edhe ajo gjë më pëlqeu domethënë. Edhe kam më pastaj. Po diçka që është ndryshe për shembull, kur ke vajtur ti nusja në Turqi, ritualet ishin të njëjta me tonat për shembull, ritualet kur keni bërë këto ceremoni tuaja. Nuk keni bërë ceremoni dasmë ju? S'keni bërë dasmë. Dasmë kemi. Kështu që janë vetëm këto prezantime. Vetëm ato prezantime kemi, dasmë do ta bëjmë. Sa ta bëni dasmën, e keni në plan? Do ta bëj, sepse do bëm era par vendet. Duhet ta bëni. Edhe unë dua ta vesh. Po. Patjetër. Vetë dasmën tim. Diçka për shkakun që ishte është ndryshe nga ne. Ndryshe nga ne. Ritualet pak a shumë të njëjta janë, por ndoshta njerëzit janë këtu tek neve janë pak më të hapur. Dhe atje janë, kanë më shumë, e ndjekën më shumë traditat, janë pak më... Më europian është këtu, më mbyllur është më europian, në mentalitet. Pa, në mentalitet. Kjo është pak që më ka ardhur ndryshe. Për shembull, më trego një detaj, pikë është për të treguar këtë gjë. Janë më fanatik se neve, që do thot në veshje, në... momente varet se çfarë mund të nuk di tani si ta them. Në veshje në veshje shumë... ndoshta janë shumë më shumë se neve. Që do të thotë që tani, është duhet të veshim. Gerta është ka sikletën, nuk e tregon dot. Ja se tregon se mund si pa merat, po. Pjesa aty ku jemi na, Rudena, ka pjesa jugut, ka pjesa veriu. Që të ndaj paktën. Po. Këtu është absolutisht edhe jugu edhe veriu, për në është europian. Por së aty të vendi jon, është më mbyllura. 70% më shami, 30% më flokë të hapura. Dy motrat e mija janë më shami, dy motrat e mija janë pa shami. Okej, okay, Sicili është gjatë vetë. Por, ka një pjesë që, pjesa veshje që e thot Gerta, kjo është e vërtet. Nuk e di se si mund të shofin njerës. Gjerat e shkurta ose gjerat shumë të shkurta dekoltea shofim pak më nuk preferohen, nuk pëlqehen. Nuk preferohen. Kështu që pak më mbyllur është atë. Edhe Gerta normal e ka mësuar më gjerat këtu. Po, kush ku vjen atje? Çfarë bën? Dëshon stil veshje. Jo, Gerta ku desha që ka ardhur sot. Gerta me këtë veshje, është okay, mund të shkosh ja me këtë dekolte, ëh? Por atje ku do të jesh të zbuluar sot. Jo ka të hapur. Do të vinte kështu siç është. Atje nuk do guxonte kështu, ë? Ja, i çik më. Pak më mbyllur. Hera par kur e dërgova Gertën në Turqi, Gerta i thash, "Mera më veta gjërat të mbyllura." Vishu si që duhet atë të vjera. Kur të vish këtu pas të, s'ka problem. S'ka gjë. Po. A ti e thash pak më kudas. Mama. Edhe, kështu do më thash. Edhe, kështu jeni përshtatur, a? Si që është vëndi, bëhet ku vëndi, themin e. Ta një familje im, është përshtatur më Gertën. E din se si është, që është. Po. Si e vesh, si nuk e vishet, edhe... Bukur. Jemi shumë okay. Bukur. Ndërkohë djalit i flisni në shqip dhe në turqisht, besoj. Të dyja gjuhët apo? Unë flas turqisht. Ti flet turqisht. E ndjej më mirë. Ta shohim tani kush do ta kapim më shpejt. Po më duket se shqipen. Shqipen ka shumë tepër mundësi pa diskutim. Po jo, nëse ti flet pastaj ai edhe kur tritet pak pas sa vitesh e ka shumë të lehtë. Thjesht kam merakun, do ta ket shumë të lehtë. Kam vetëm merakun se kur dëgjon 2-3 gjuhë që mos të mësohet, mos të flasë, që të zgjatë. Jo, mos e ki merak. Thonë që flasin pak më me vonesë se sa fëmijët e tjerë që janë një gjuhësh, por kur fillojnë flasin, i flasin të dyja njëkohësisht dhe nuk i ngatrojnë me njëra tjetrën. Kështu që i fiton të dyja gjuhët shumë shpejt me njërë, kështu që thjesht vazhdoni flitini në secilin në gjuhën e vet. Jo, gjithkohës po flasim edhe po mësojmë jo drita, ujë, kaput. Shumë mirë. Plus pastaj për fat ne shkojmë me vim, Turqia është
afër një liv fluturimi, ka linja shumë, kështu që ai do të ketë mundësi të shkojë shpesh edhe te gjyshërit apo jo? Gjyshja, Gerta, nëna. Nëna. Edhe ju i thoni nana. Nëna, po. Nëna. Ky thot nëna. Mamën e Gertës. Nene, po. Atë gjën e kam mësuar turqisht që në ka ardhur vetë, domethënë që thot nene. Nene, nene. Se e dëgjon ndoshta. Mirë, ndërkohë se zërt ty gjërat ku tu ambientove, ja dolën banë edhe nga ana profesionale, siç edhe përmendëm më herët, siç ti e ke treguar vazhdimisht pak me punën tënde, je ndër emrat më të rëndësishëm pa diskutim në këtë fush, një mjeshtër i vërtet. Personazhet e njohur kërkojnë gjithmonë se zerin, të bëjnë flokët tek ai, të krijojnë tek ai. Pra ti ke pasur këtu një njerëz të rëndësishëm që të zgjendur në mbështetje, në suport, edhe duket që keni gjetur edhe një harmoni edhe për sa i përket anës profesionale. Gjithashtu ky person që unë zua ta zbuloj ka një mesazh për juve sot. Le ta ndjekim. Përshëndetje. Si jeni? Besoj që po kaloni mirë tek Rudina dhe nuk e vjen në dyshim këtë gjë. Unë në fakt kam shumë episode për të treguar në lidhje me Cezerin, që nga mënyra se si ne jemi njohur, për të vazhduar më pas edhe sot e kësaj dite që flasim. Cezeri është si një vllai i vogël për mua dhe gjithmonë e sugjeroj, më pyet, dhe realisht jam shumë e lumtur për këtë. Sigurisht është një familje shumë e bukur të cilën unë kam shumë gjan, sidomos birin e bukur. Ju kam shumë gjanë, ju uroj gjithë të mirat e botës, edhe lartë e më lartë. Të duam. Artemisa Oza ishte. Artemisa. Personazhi i njohur, paneliste, kemi gjithmonë mikesh të programit tonë, me cilën keni kohë që bashkëpunoni, apo jo? Kemi kohë. Edhe është një mikesh e mirë, sepse kemi parë që ka ardhur edhe në Turqi, në për festa tua e familjare. Ka ardhur asë ma motrës time, ka kalu pjesa të në mikesh viku, më fut motra im. Është motra jote. Nuk kam motrat këtu mamin, po e kam. Artemis. Për të gjithë ata që na ndjekin, ndoshta për çiftet që janë kombinime të shqiptar me të huaj, çfarë këshillë do kishe ti Cezer, ndoshta për ata dhëndurët e rinj të huaj që janë duke na ndjekur edhe që gjejnë veten tek historia jote? Ato që vijnë këtu. Po. Të kenë durim. Po. Të kenë durim. Durim. Të luftojnë gjithmonë. Të luftojnë gjithmonë, sepse ka një mendim që sahar shkoj jashtë shtetit, do bëhet çdo gjë direkt. Do fitoj direkt, do bëhet direkt, do bëhem i suksesshëm direkt. Tani, për një muaj, për dy muaj, po nuk bëhet. Kështu që duhet të kenë durimin, sabër, themena. Edhe do bëhet çdo gjë avash avash vjen vet, po luftën nuk duhet ta lej asnjëherë. Dhe ti çfarë këshillë do jepje nga përvoja jote? Për gocave që janë martuar me të huaj? Gocave shqiptare? Ti mbajnë mirë burrat, sepse... Sepse janë vend huaj. Sepse... Janë vetëm. Janë vetëm. Ju mungon familja. Seriozisht, është shumë Gerta paktën, edhe familje Gerta, edhe Gerta, për këtë që më kanë ndihmuar shumë, edhe është ndjenësia Rudina, je vetëm. Vërtet, kur je vetëm. Po kur kanë një familje që po të mbështet, edhe gruaj, edhe mami asaj, kjo t'jep një mbështetja akoma më shumë që të hecësh. Kjo gjëja, unë falinderoj shumë edhe familje me gjithë. Mami, gjithmonë të të kështu. Po, edhe shumë e bukur në fakt, të shurë. Që ato femrat që martojnë në... Të huaj, që nëse janë femrë të vendin e vetë, edhe huaj është buri që kartë në vendin atë, të respektojnë, të mbajnë afër sa më shumë. Sepse ata janë vetëm dhe vetëm gruan kanë në atë vend. Ai është njeriu më i afërt që kanë, me cilën ka ndërtuar familje. Shumë e bukur kjo dhe shumë e bukur edhe biseda. Edhe gjithçka ndat sot me ne. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu. Reisin Adnan jam e sigurt kur dritet edhe pak ndoshta mund ta kemi sërish në program së bashku, për ta parë edhe atë për të folur, po ai prapë me dy fjalët që kam mësuar deri tani ja doli mbash fare mirë, nuk pushon të sfoluri, më pa gjithkohës. Edhe ju uroj atij patjetër shëndet, jetë gjatë, fat. Edhe qoftë gjithmonë i lumtur mes jush në familjen tuaj të bukur. Faleminderit për surprizat. Faleminderit juve që ishit këtu. Faleminderit për bisedën e bukur edhe kujtimet e bukura që ndatë me ne. Do të ndajemi këtu me të ftuarit tan, kemi publicitet për të vazhduar pas pak me një tjetër të ftuar.